ditësh në umag të Kroacisë, është mbajtur kupa e botës në karate, ku pos karatezve të tjerë, pra garuzve të tjerë, kanë marrë pjesë edhe garuesit nga Ferizaj, pra të klubit të karatesë Kastrioti. Por këtë arsye, në studion e televizionit të Liria kemi Gani Mahallën, kryetrajner i klubit të karatesë Kastrioti Modern në Ferizaj, si dhe një garuse që da ka shkëllqyër në Umag është Denisa Shabani. Mirë më nxesë, mirë sërët në studion e televizionit të Liria. Mirë më nxesë, mirë së të gjithëm, falem derit për ftesën. Trener, ndoshtë ato rezultatet, qëfar i keni pritër, qëfar i keni pas vitin e kaluar, nuk kanë qenë, me gjitha të, a jenë të knaqër me ato që kanë bërë garuesit e Kastriotit edhe në këtë vetë në kupën e botës, në Umag të Kroacisë? Ne jemi të knaqën, jashtëzakonisht mirë, është medalja e parë e Federatës Karates këtë vetë në kupën botërore e cila u majtë në Umag, ku Denisa ka shkëlqy, edhe pse është me një përvoj shumë të që dy vite është antare klubit, mirë po është momentalisht është garusja ma e mirë edhe në Kosovë, këtë rezultati ka të shmu edhe në kupën botërore. Ne si klub kemi prit edhe për garusve tjerë, po fati gjithmonë nuk është nëmën. Nuk është edhe besoj se në tarmën me një mobilizim pak matë mirë nga ona e federatës dhe rezultati sigurisht të kishme qenë pak ma i mirë. Me so garus kini marrë pjesë në Umag? Klubi karates Kastrioti ka marrë pjesë me 5 garus, ku 3 garus për tyne kanë marrë pjesë, ndërsa 2 garus, edhepse i kanë marrë vizat në ambasadën e Kroacisë, vetë federata i ka marrë vizat, mirë për paraqitjen nuk i ka bon për Blin Sadikun dhe Djelza Mahallën. Është një përgjegjësi e madhe, unë dhe si antari i kryesisë Federatës Karatës Kosovës, dhe të kërkoj përgjegjësi për ata cëllët nuk kanë punu edhe nuk i kanë bon paraqitjen me kohë. Pra, nëse të kishin marrë pjesë edhe këto dyja, Blinja dhe Djelza, me siguri rezultatit dhe të ishte maj mirë? Sigurisht rezultatit dhe të ishte maj mirë, sëse Blinja edhe Djelza jenë kampionet Kosovës, jenë medaliste shumë medaljeve në arenën komptare dhe në dërkomptare, si në kata, po ashtu edhe në lufta, përse se edhe rezultat kishin mujtë me pasë. Denisa, sa ka qenë mështirë, është i raport që keni marrë pjesë me një garë jashtë Kosovës. Sa ka qenë mështirë, mund në thuni pak më tepër për këtë? Në qëka keni marrë pjesë në kate? Në kata dhe kumite. Për mu, u konë, është i raport që ku marrë pjesë, edhe ta është e kumë provu se së qysh është. Mendoj se herën tjetër, kur qëkoj, dhe jam me përgatit edhe të mendoj që dhe zo vendin e parë. Ka qenë konkurencë e fortë? Po, ka qenë konkurenca e fort, si në kota, po ashtu edhe në kumite. Ju në kota, po në kumite, e keni zonë pozitën e tretë? Në kumite. Në kumite. Ashtë më vështirë në kumite, e keni pas garuse shumë të forta për bërë? Jo, dhe aqë të forta, por... Provoja, ndoshta, nuk keni pas provojt mjaftë të ushme? Jo, se unë jam të ushru vetëm që një vjetë të gjysme, andaj është edhe hira e por që jam duke marë pjesë. So je knasht me punën që kam bërë trenerat me tyve, je knasht me trenerat? Po, jam shumë e knasht, po ashtu kemi para kores kemi mbojtur ushtrime shtes 2 muaj, po ashtu kemi mbojtur intensive, dhe jam e knoqër me punën e trenerave. Me punën e trenerave. Kur keni mërinja tje, në Umag ka qenë një numër shumë i madhë i garuze. Keni mendu, keni pritë që do të fitoni, apo keni mendu që do të keni shumë apështirë? Ju kemi menduar që do të fitojmë, sepse kemi ushtruar mjaftushëm dhe kemi menduar që do të arrime rezultate. Sigur të kështë i provoj, mund të zënë shqipendin e partë, të fitojshë medaljën e artë? Ndështë apo se... Dhe tashtë kam shkuar edhe kam provuar se si është, i tashtë njohë edhe ofër paka shumë kundërshtore, dështë ahirën tjetër dhe të auzë vendin e parë.
vendin e parë. Në kote ka qenë ma problem, ma vështirë? Në kote apo ka qenë pak ma vështirë, sepse ato kanë ditur pak ma shumë kota sënë, dërsa unë kam ditur pak më pak. Më pak, edhe kjo arsye ka qenë që ndërsa nuk keni arritur aty rezultate. Trener, megjithatë edhe këtë vit po dominon klubi i karates Kastrioti. Momentalisht klubi i karates modern Kastrioti është klubi më i suksesshëm në Kosovë. Ne vetëm me gjysmë sezonën e parë kemi arritë 49 medale tharit, 49 medale të argjenta dhe mbi 100 medale të bronzit. Klubi është në ranglistën më të suksesshme. Do të thonë çdo gor na jemi në avantazh, çdo gor për dëshmojmë rezultati po tregon që jemi i klubi më serioz, duke u falendëruar edhe trajnerëve edhe ndihmësat që punën që po e bojnë edhe janë trajnera profesionel, nuk janë trajnera vetëm me shku ose breza, për shumë me morë, me bo pagesën të gjdo... Pa ju në nështru provime? Pa ju në nështru provime, vetëm pjesë mars në seminarë ose të ikonë edhe me morë njështë. Unë për shumë dhe jam trener i kualifikum prej vitit 81-82 pranë Fakultetit Kulturës Fizike, dhe me thonë dy vite na pjesën teorike i kemi pas, vitin e parë pjesën praktike, dytën, tjetërën kemi hinë provim, kemi hinë dhe si sëd, është pjesë mars në seminar, pjesë mars më një të bëmë edhe licencohen për shumë. Bo trener? Bo trener. Trener nuk është letë. Nuk është letë, mas pari do të... Në të kohë për shumë kemi pas lëllëj lëndë. Një trener që nuk e një për shumë anatominën, nuk e një edhe psikologjien e puna, dhe të me ditë, nuk o veç me vej shkimurën atë për shambull, pak kur fa kriteri bon trener, shkën e merë një një brez, e paku një diplomë Macedonijë ose në Malzi, ati si interesant për shambull e ardhmja, ngritja e qësijës, ati interesant për shambull... Mi marë qëto pare. Mi marë qëto pare dhe kështu. Me gjithatë, ju thatë që du të agritin zërin e federatë për lëshime që jam bërë në UMAG nga federata? Unë i thash edhe i këmë thonë edhe ma erët, se qdo garë në dërkomtore, para garës edhe pa mas garës, kërësia do të me pasë mledhe, me analizu qdo garë, suksesin, punën edhe mas suksesin. Të na momentalisht, nuk është të shku që shkom planifikuar dhe që do të jemi pak ma serios edhe me qenë njerës të meritum. Edhe gjdo garë për shumë me shku dhe antarët e kërësis mund rru, jo më konë gjithë njajtit, përjeqmit. I përjeqmit nuk o kërkush. Dirgjica, ju keni marrë pjesë edhe në për gara në Kosovë. Cëllat e në rezultatet keni arritë, rezultatet e mira, keni fitu medalje edhe në për Kosovë? Po, prej vitit 2018 kam filluar me medalje të orta edhe në kota dhe në kumita. Dhe medalja është medalja e por që kam marrë të bronzë në kupën botërore, që mbahet në UMAG të Kroacisë. Në Kosovë i keni gjitha të orta? Po. Në Kosovë dominan, i e pa konkurencë. Kosovë momentalisht i ka 15 medale tharit. Është për grupë moshën e vetë, po besoj se edhe për grupë moshët tjera është garusja me suksesshmi. Gjdo garë, si në lufta, po edhe në kota, 2 medale tharit, 2 vendet para është për neve... I keni të rezervunën, sigurta. Sigurta për denisë, se për të më në pjesë në përgjara. Besoj se... Gjithni me punën serios dhe që e banë, ko me arritë i rezultat shumë të lartë. Trener, mirë po, si po funksionën klubi, në qëfar kushte po funksionën, në dijet se gjitha klubet po kalonjë një krizë, edhe pse po pritën ditë më të mira, pas miratimit edhe nështimit të ligjit në bi sponsorizim, ku ndo është ta pritët të delë ndo një sponsor të andimoj klubin? Po, besoj se sa i përket sponsorimit, ne nuk kemi sponsor, nuk kemi përkraje prej institucionive.
të shtetit, i vetëmi burim financiar që në vjen, vjen për i kryetarit klubit, Halil Maolla, po pikëspari i falenderoj prind që kanë përzgjedh trajnerët edhe klubin, edhe garus e kanë përkrajen për prindve, si kjo mës të kishin përkrajen për prindve, për shumë të pa mërë prasysh edhe në so punë në nevojmë, nëse prindin momentin e fundit nuk e përkra fëmijën e vetë, ne nuk mujë për shumë me morë garusin vetë, se përgjecë jenë prind, edhe përkrajen është e prindve, përsi se me përkrajnë e prendve dhe rezultatit s'ka me mundu. Ditë më parë është thellë në diskutim publik një që pritjet të mirët një vendim, është tënë që pritjet të mirët të mirë, po ndoshta do t'jeni ju ata sportistët, klubët sportistët që do t'a kondrështoni, si kurse a ditë kur ishte debati për taksat apo për pagesat që do t'i bëjnë klubët ndaj nëse shfrytëzojnë hapsirat sportive, palesën e sportit, fushat e futbollit. Sot do t'ju dëmta juve si klub, sot do t'jetë vështirë që ndoshtë ati moni edhe stërvitjet në mënyrë qëfar duhet nëse duhet edhe stërvitjet edhe garat të bënë me pagesë? Po, besoj se ai propozim nuk do t'kaloj edhe vetëm njerës mës t'foli kështu t'haptas, vetëm njerës e t'shmendur e bojnë një program, e bojnë kundra rinijës, kundra popullit vetë edhe kundra shtetit vetë. Në vend për shembull me përkra, vend me ndihmu, me stimulu, këta shkojnë vetëm bojnë pengesa, sepse me të vërtetë ndoshta edhe dikujt na pi pengon që rinija e Kosovës, rinija e Ferizajt edhe qyteti i Kombi të jetë rrugëve të shkoj me një rreth me një qeshni pa dëshirume e ardhmja dhjetë ku përfundën. Besoj që nuk ka lënë ai propozim, se ai nuk është normal. Ata që e kanë planifiku, ata janë pikëspori kundra vetë vetës, edhe kundra rinijës, edhe kundra shtipu e plit vetë. Për ju është problem nëse bëhet me pagesë? Normal, normal që është problem, se edhe kushtet për shembull nuk i kemë, se në tjera vene për shembull ka mini sala, ka sala private, ku e banë edhe punën profesionale që dohet me bo dhe që shki qef me bo. I klasifikojnë edhe garus, edhe e banë pak një i ki të thamit, i aplikojnë stërvitjen si mas moshav, edhe si mas përvojës. E na atë për shembull po dohet po fati që gjojnë me të zgjidhë dhe apet, pëse jenë të angazhu këtë trenerat, me të cekë për shumëll Rajf Musa, Alil Mahola, Afrem Krasniqi, Mensur Ahmeti, edhe onë mo jam që përgjes, ose më mirë me thonë kërë trener, po puna e trenerve edhe trener të kualifikum, trener me diploma edhe në olimpiada që në Lozon për shembull kemi trajnerët që i kanë dhënë testin edhe kanë përvojë, janë njerëz me përvojë të gjatë, suksesi s'ka me mungu, pa më parasysh çfarë probleme paraqet institucioni. Në rregull, është e qartë kjo. Denis, deri në fund të kampionatit kemi deri në fund vitit ka edhe kampionatet e tjera, gara të tjera të cilat cili do tjetë qëllimi, do të arrinjë ti mërë një gjitha medaljet e orta deri në fund në gjitha gorat që do të mërë një pjesë? Unë në mundësit e mija do të punoj shumë që të arri të bëhem kampione e Kosovës për edhe kampione e botës. Kampione e botës, qëllimin e mirë. Trener, besoni ju në Denisën? Po e pikëspori me punën që është të e bon, me përkrajen e prendve dhe përkushtimin e trajnerve, besoj se ka me arrit rezultatet larta, dhe vetëm këtë vetë jenë edhe kampionatin barë komtar, që në bëhet është kampionat ku marrin pjesë gjithë a klubet edhe individual, edhe tjera të gara janë gati këtë gara në dërkomtare. E shohë për shumë në stërvitje, edhe pse është me mua shtrej, gjatë shtërvitjes
është e papesueshme çfarë punë bën dhe çfarë fizikiteti ka në stërvitje. Ai që ose ajo që dhënë me punu, dhe me ngritë qëllësin e vetë, punën përveç... Vetëm punë. Përveç punës që e banë klub, kemi informata për shumët që i kushtonë rëndësi pak edhe në shpe, është koha e mirë, e shpërcan edhe natyrën, pra të edhe rezultatet nuk ngujnë. Unë ju falenderoj shumë që keni gjithë kohë tjeni në studion e televizion të rija, ndërsa Denisës i urojmë shumë sukses, kur bëhet kampion e botës nuk na harron me siguri do të jetë në studio prapë na do të jetë në studio të tokë dhe do të flasim për rezultatet për sukseset. Falenderoj për ftesën edhe përshëndetje për televizionin edhe për shikuesit që na dëgjojnë, na shiqojnë edhe besoj se do të gjenet edhe një donator pa më parasysh si për individ, po ashtu edhe për klub. Ashtu. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit pra, edhe një herë edhe për juve.